atë shqiptar sot. Se po të shikosh më shumë i heqin vet latçunat se sa gratë sot. Paftyrësia më e madhe asaj deklarate të djeshme tregon haptas që kanë qëllim politik dhe më vjen shumë keq që kjo gjë kalon cakun e komunikimit normal, timin me të gjithë ata që bëjmë palë e kësaj farse imorale në marrëdhënie me familjen time. Akuzojnë maman time se pas ka bler një shtëpi 310.000 euro. Po, more, ka bler. Po, mamaja ime nuk ka ardhur në Tiranë në 2010. Mamaja ime ka ardhur në Tiranë 1953. Mamaja ime ka mbaruar shkollën për filozofi. Mamaja ime ka qenë mjekë. Mamaja ime ka qenë dy mandate ndihmës gjyqtare me Sokol Binaj, që sot është antare gjykatës lartë. Dhe kur të shkoj çështja ime në gjykatë lartë, Sokol Binaj nuk mund të jetë dot gjyqtari çështjes time. Mamaja ime ka qenë 13 vjet në një zyrë me Valentina Leskan. Ajo punonte për gruan intelektuale në Bashkimin e Gravës këtë godi. Se këtu ka pasur Bashkimi i Gravës. Valentina Leska punonte për gruan punëtore. Mamaja ime ka qenë kryetare e gruas Tiranës. Fatmir Xhafa ishte kryetari i Rinis Tiranës. E pra këta të gjithë janë milioner me biznese. Mamaja ime nuk bleka dot një shtëpi, edhe pse nga 90-ta e tuti është marrë me biznes, të cilat janë të gjitha të dokumentuara si asnjëri tjetër që s'besoj të ketë dokumenta siç e ka dorëzuar mamaja ime. Edhe me tatime të paguara. Nuk po merrem me gjërat e tjera politike që janë, sepse ekipi i avokatëve do merret seriozisht me këtë gjë, sigurisht që dhe unë do merrem politikisht me këtë gjë, se ligjërisht do merren avokatët, dhe do të ndjek pas hapi të gjitha këto gjëra. Por vetëm duhet të kenë të gjithë një gjë parasysh që karma is a bitch. Sot janë me fëmijët e vegjël, por kur ti ken fëmijë nga 25 dhe 26 vjeç, që duan t'i kërkojnë, t'i intimidojnë dhe t'i turpërojnë prindërit e tyre, do t'i dhata në këtë pozicion. Por vetëm se ka një ndryshim. Monika Kryemadhi dhe Ilir Meta i kanë arritur gjitha gjërat vetë. As nuk kanë shitur trupin, as shpirtin dhe as mendjen për t'i qenë xhelatët në dorë të një grupi mafioz dhe kriminal. Faleminderit, jam e hapur për çdo pyetje. Po pa tjetër. Edhe pse është drejtësia e kastruar Edi Ramës, do të respektoj. Edhe Gandhi. I respektoj regjimin britanik. Edhe Mandela u futi së 3 vjetë në burg, pasaj kur doli nga burgu u martu me grutre, po. Beteja nuk është ke forca. Beteja është ke argumenti. A ka argument sot qeveria shqiptare për inqeneratorin e Tiranës? Se meremi me inqeneratorin që nuk ekziston. Po ndërtimi pale të 15 hektarëve, me miliona metra kub dhe, të cilat e kalon vlerën mbi 400 milion euro, e cila është përkthyer në pallate me clearing, tek pallate të cilat pastrojnë paratë e drogës të Dubajit, të Spanjës, të Anglisë, të gjithë tjera. Qa bën Spaku? Ka 4 vjetë. Bashkon Spaku çështjen e Ilir Metës, çështja me çështjen e Monika Kryemadhit. Po 5 vjetë, pëse se zgjidhje Spaku që është një lëmë edhe që zdia? Shë që sharaket që kërështë të qarka aty. Ska zgjë. Po s'kan argument dhe ju duesht e të mbyllim gojë një lëmë edhe sajtë të afusin brënda. Të bëjmë atë proces dhe rëmbim kriminal. Një loj si që bën njerëzit të tje që u shdukën bandat e Shijakut e të Lezhës me rrallë. E që ishte kjo? Gjena ta 10-2 metra gjatë pa trunë kokë. I veshën dhe me kapuç, me kalashnikov, e këpo kapnin? Këpo kapnin? Kur e kanë kërkuar ata Ilir Metën dhe s'u ka vajtur në njëherë? Edhe pësi i ka rënë qafë? Pavarësisht se kemi qëndrime të ndryshme, përsa i përket komunikimit mediatikë.
Kur ju ka thënë Ilirmeta jo atyre? Pse kush është Ilirmeta që e rëmbejnë ato ashtu? Pasaj na del dhe një motor fakër atje që e godet në kokë. Parojnë që Shqipëria është një fshat i vogël, dhe gjithë një themi. Kush është policia në Eritan Albatit? Policia në Eritan Albatit në bëga në aksion policesk? Policia e grupit të shijakut e vezve dhe e mjellit në Durës, që kontrolon portin e Durësit, drejton policinë e shtetit? Po të hapim gojën edhe se çdo njerëzit këtu qelbet. Por sigurisht, tentova unë të hap gojën për inceneratorin e Tiranës, dhe su bazë gjë. Vazhdojnë parat paguen, vazhdojnë televizionet paguen, për kundra dhe vazhdojnë dhe shtohen edhe shpëzimet të tjera dhe shumë gjërat të tjera. Zonja Kremati, mund të thonë e cilët janë njerëzit tuaj që janë zhveshur dhe individuar në aeroportës e shkallë? Mjeku, kirurg, që ka operuar fëmin tim, e kanë marrë si kriminel në aeroportin e Rinasit. I kanë heqë listët, i kanë heqë ripin, dhe kanë trajtuar si një kriminel me kriminelet që mbanin në Rinas. Kur ndërko, Spaku kishte kartelën mjekësore, të fëmijës, timin, gjithë, kishte analizat e mija, vizitat e mija, analizat e mija të pap testit. Për qa e kërkon të mjeku? Mjeku ka firmos, e para, e dyta. Mjeku kishte numër e telefonit në kartel, kishte e-mail. Pse nuk e kanë dërguar e-mail mjeku për të thënë zotrinë, duam një prononcim nga juve, duam një mesazh. Po për çfarë e marrin mjekun si kriminal? Për ta intimiduar. Personi të cilit mamaja ime i ka bler shtëpinë me bank. E kanë marrë në aeroport. E kanë kërcënuar dhe i kanë kërkuar që të thotë që më ka dhënë lekët kesh në dorë. S'mi ka dhënë. Dhe e kanë mbajtur atje nën presion. Personi që i kanë bleru në shtëpinë, e kanë marrë 3 herë, 4 herë, e kanë kërcënuar, e kanë intimiduar, janë tallur me të, e kanë futë dhe brënda, me akuzat të tjera, për ta friksuar. Ju kanë kërkuar që të bëjnë dhe deklaratat të rreme. Ta mund thonë që ne punojmë me metodat amerikane që provokojmë. Po punojmë dhe me metodat amerikane dhe ne do provojmë. Edhe do provokojmë. Kështu që i kam toleruar në aspektin njerëzor për shkak të edhe të karierës time politike. I kam toleruar edhe për sjelljen e tyre, sepse në fund të fundit ata janë ushtarët e Edi Ramës, betejë ime nuk është më ata. Para ca vitesh ishte Arben Kraja. Tani është Altin Dumani, vitin tjetër është dikush tjetër. Të gjithë janë kalimtar. Betejë nuk është me ta. Ta janë ushtarët e bindur të një perandorie të kapur nga krimi. Dhe normalisht e bëjnë me zell të madh këtë gjë dhe nuk e di se deri ku do shkojë kjo histori, por betejë ime është betejë politike me Edi Ramën dhe me të gjithë ata të cilët i shërbejnë Edi Ramës. Pavarësisht se për hirë së vërtetës, kjo vjen edhe për shkak, ndoshta edhe të sjelljes tonë të gabuar si opozitë, por fund fundit si jam unë askushi që ta komentoj të gjë. Zonja Kremati, në folët të ambetit politike, ju folët për detaj politike, a mund në shpjegoni si e doni, ju shkoni në partinë Berisha me një drejtimi në përqansë së të zotë Meda, ju jeni një koalicion me zotë Berisha, zotë Meda, një partit e tjera. Në më thëmë, betej e ku e politike si në betej? Betej me politike, dashu është betej politike, cila ka të bëj me sensibilizimin. Njerëzit ndoshta, jo të gjithë e duan Monika Kryemadhin, jo të gjithë e adhurojnë Monika Kryemadhin, jo të gjithë e bashkëpunojnë me Monika Kryemadhin. Nuk kam pas ndonjëherë objektiv as për të drejtuar partinë.